Berisha poston foto me Sokol Olldashin dhe akuzon kryeministrin Rama. Ish kryeministri Sali Berisha ka përgënjeshtruar pamjet që serviri Edi Rama në inspektimin e punimeve në rrugën Kardhik-Delvin, për të cilën ky fundit shkruante se jep një impuls ekonomisë së zonës dhe turizmit. Berisha ka publikuar pamjet ku bashkë me ministrin e kohës të ndjerin Sokol Olldashin nga koha kur drejtonte qeverinë, teksa shprehet se në 2012-ën brenda 7 muajve përfundoi loti parë prej 7 kilometër i kësaj rruge, ndërsa Rama, si pas ti, paralizoi për 6 vite punimet. Ja dhe reagimi plot. Rruga Kardhik-Delvin, histori tjetër vjedhje dhe mashtrimi e Edvin Hajdutit. Miq, sot Edvin Kristaq Hajduti inspektoi një segment të rrugës Kardhik-Delvin e cila duhet të përfundonte në vitin 2014, por që u shëndrua në histori vjedhje dhe mashtrimi dhe sot, 6 vite pas afatit përfundimit, nuk është ndërtuar as gjysma e saj. Kjo sepse Edvin Hajduti e braktisja të deri në vitin 2018 dhe ju rikthye me një skem vjedhje shtatash me kështu. Në rast se loti par prej 7 km përfundoi brenda 7 muajve në vitin 2012 me 5.1 milion euro dhe përveç kësaj u hap traseja edhe në 8 km të tjera. Edvin Kristaq Hajduti tentoi në vitin 2018 lotin e dytë prej 7 km, por në një akt vjedhje të pastër me çmim të katër fisht, 22 milion euro dhe afat kohor për të ndërtuar jo në 7 vjet, por 24 muaj.